Të gjithë nderojnë më të mirën për veten e tyre dhe duan që në një të ardhme të kenë një profesion i cili do të mundësoj të ardhurat të mjaftueshme dhe kënaqësi profesionale. Pa diplomë nuk mundesh të gjesh një vend të lirë në tregun e punës. Mundësi mjaft të mira për të realizuar dëshirat e paplotësuara dhe për të pasur një shans më shumë për të fituar një vend pune janë edhe kurset profesionale në Drejtorinë Rajonale të Formimit Profesional numër 4. Në këtë drejtori ofrohen 27 lloje kursesh profesionale, ku të rinjt mund të zgjedhin të regjistrohen falas nëse sjellin një vërtetim nga zyra e punës që janë të papunë. Këtë herë kamera dhe mikrofoni Report TV shkojnë në këtë drejtori, e cila ndodhet në bllokun Vasil Shanto, dhe në të tre katet e saj zhvilloheshin kurse të ndryshme. Një ndër kurset ku ne qëndruam ishte ai hidraulikës, ku në krye të nxënësve ishte mësuesi i tyre, Hysni Cenameri. Ja ku jemi së bashku miqtë e mi, ashtu siç u thash dhe pak më parë, në ambientin ku zhvillohet kursi i hidraulikut. Është një profesion që le të themi është i lakmuar, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Dhe sigurisht duke ndjekur këtë emision, do të bindeni vërtet për këtë gjë. Kam këtu pranë profesor Hysniun, Hysni Cenamerin, me të cilin ne kemi shumë për të biseduar. Përshëndetje profesor. Faleminderit, përshëndetje juja. Ne këtu jemi pranë kabinetit hidraulik, ku kursantët tonë mësojnë për instalimet e pajisjeve hidrosanitare në tesat civile, ku kursanti punon me gjitha llojet e tubacioneve, që nga tubat zingato, tubat plastike, tubat multistrada, të cilën ai mundohet t'i lidhë dhe t'i përçojë deri në pajisjet hidrosanitare. Profesor, sa vite keni që jepni mësim në këtë kurs ose që jeni pjesë e këtij zanati? Po, unë si instruktor kam që në vitin 78 si mësues, që ku kam mbaruar shkollën e lartë dhe tani vazhdoj të instruktoj dhe të mësoj këto kursan. Në fillim fare unë kam qenë si mësues teorie, ju jepja vizatimin teknik dhe teknologjinë e metaleve, më tutje masaj me ndrimin e sistemi, me ndrimin me që industria mekanike pëthuese u shua në vendin tonë, u drejtoja drejt zanatit për të ngjashme mekanik me instalimet hidraulike. Fillim fare ne filluam me tubat metalik si që janë zingatët, me kalimin e kohës u futën tubat plastik, si që thash dhe ato tubat multistrada, të cilët edhe ato kanë sistemin e montimit të zhmontushëm me filetime dhe montimin e pas zhmontushëm me përqinime. Profesor, do doja të ndalesh një pak tek interesi për këtë profesion. Le të themi që për hidraulik ka pasur ka dhe do të ketë gjithmonë nevojë, apo jo, këtë nuk mund ta mohojmë. Patjetër. Që në fillim fare unë thashë që ne jemi për instalime hidrosanitare në tesa civile. Atëherë bumi i madh i ndërtimeve që ka pasur vendi jon rriti dhe kërkesën e madhe të instaluesve hidraulik në ndërtesa civile. Tani që kohët e fundit ne po hapim edhe në Europë, ky zanat po kërkohet shumë edhe në Europë. Atëherë të gjithë kursantët, edhe këto që kanë ardhur si refugjat, kanë qenë dikur, kanë ardhur po kërkojnë të marrin një dëshmi të cilët i vërteton atyre që e njohin këtë zanat dhe din ta praktikojnë në praktikë të zanat. Si funksionon konkretisht ky kurs? Sa kohë zgjat? Çfarë përfitime ka këtu? Tashi ky kurs jon është për një kohë rreth 5 mujore me 390 orë mësimi, e ndarë në 3 moduli 130 orësh, kur në modulin e parë kursanti mëson vetëm instalimin e rritit të ujësjelljes të ngrohtë dhe ftohtë. Në modulin e dytë ai mëson montimin e pajisjeve dhe në modulin e tretë ai mëson montimin dhe riparimin dhe zhvillimin e çdo defekti që mund të ndodhë gjatë montimit të këtyre pajisjeve. Për kaq shumë vite sa keni në këtë profesion, ju vetë njëherë mund të themi që quheni një nga historitë e suksesit për gjithë përvojën që mbartni dhe që ja transmetoni brezave. Si le të themi i shikoni këta të rinj në tregun e punës? Besoj ju i nxirrni nga ky kurs, i shikoni që të bëhen pjesë e aktiviteteve, që të jenë të punësuar, që të kenë le të themi jetën e tyre të bazuar në këtë profesion dhe në këtë trajnim që kanë marrë.
kuptohet një masë e madhe e këtyre kursantëve që dalin nga ne janë të punësuar në gjithë këto që thamë më sipër, pra në ndërtimet civile, por pa përshtuar edhe raste që kursantët tonë siç janë në Gjermani, siç janë në Zvicër, kanë shkuar të punësojnë dhe janë të kënaqur me këtë profesion dhe me këtë njohuri që kanë marrë këtu tek ne, sepse ne i kemi një kurrikul të tillë të ndërtuar që është bashkohore, që nga llojet që tham e deri në montimin e gjitha pajisjeve moderne që kanë ardhur kohët e fundit, që nga ato në sistemin për shembull kolozeta që i themi të thjeshta dhe kolozetat mendese, duke futur në këto dhe buljere të ndryshëm ngrohtëse siç i themi ne ngrohtësit e ujit. Shoh që këtu jeni të pajisur, të paktën për njohuritë mia jeni të pajisur mirë si kabinet. Me çfarë mjetesh punoni? I shikoni dhe i provoni gjërat konkretisht, jo vetëm në teori? Po, kuptohet, si shikohet tu në kabinet, ne kemi të gjitha pajisjet e dërsanitarit të ngritur në disa gabina të vogla, të cilët ne bëjmë imagjinar sikur është një banjë ndërtese civile, ku kursanti e monton linjën të rregullt me gjitha rregullat e montimit të lije, duke bërë dhe provën nëpërmjet një pompe që e kemi ne të komandueshme për të matur presionin dhe për të krijuar ato, për të shikuar rrjedhet që mund të jenë të mundshme gjatë montimit që ka zbatuar ky student ose ky kursant që themi ne. Ky kurs funksionon me pagesë apo pa pagesë? Ky kurs tash i kohët e fundit është pa pagesë fare. Për të gjithë papunët është pa pagesë. Përveç atyre rasteve ku ndonjëri që e do për dëshirën e vet ka një pagesë simbolike. Një shumë të 4000 lekësh për të gjithë kursin. Si përballoni kërkesat me gjithë këtë interes që ka, le të themi, për këtë degë? Kuptohet kërkesa që është kaq e madhe, ne jemi dy mësues, një mësues e inxhiniere Mariola Kote dhe unë që quhemi sinqerisht që se cili nga ne kemi dy kurse, dy i bëjmë paradite, dy kurse i bëjmë mazite nga 4 orë mësimi, ku bërë në 4 orëshit, a i bën 1 orë teori dhe 3 orë i bën zhvillim praktik. Do të ndalem pak të kozë gjatja me këti kursi dhe e kualifikimi, sigurisht që një urit që janë sot nuk janë ato që ishin deri dje, pra flasë në vite që ju e keni njësur dhe keni filluar të ecni në këtë profesion. Si ka ndryshuar kualifikimi teorik? Ju si informoheni, me qëfar programe shë operoni këtu? Kuptohet që programet që janë këtu janë, me fjalë, literaturët e reja, që shpërndahen si në internet, si në libra, si kudo, të cilën ne ja transmetojmë këtyre kursanteve për sa përket llojit të materialit dhe llojit të pajisjes, të cilën këto e përvetësojnë dhe e praktikojnë atje ku i duhet për të montuar dhe për të instaluar këto lloj pajisjesh. Na bën përshtypje edhe diçka tjetër. I shohim të gjithë student ose nxënës, e varet edhe nga grup mosha, pasi janë të ndryshëm. I shohim që janë me veshjen e duhur, me uniformën e tyre, janë të kujdesshëm dhe kanë një lloj, le të themi, edukate në mënyrën e zhvillimit të proceseve. Si arrini kësaj? Po, kuptohet që siç e shikojmë këtu, të gjithë kursantët tonë ne kemi pajisur me rrobe pune, duke zbatuar edhe rregullin e sigurimit teknik dhe ato kushtet moderne që do një punë, që do një montim. Bile edhe në ky manekin ne i paraqesim të gjitha rregullat e sigurimit që kursanti që në momentin e parë që hyn në të kabinet thuhet ka një veshje, pune, ka një. Kështu jeni munduar modeste, duke i bërë përpajisje pune me pajisje të cilët i duhet për të punuar dhe për të bërë një punë me cilësi dhe brenda normave të caktuara. Kur një hidraulik e zhvillon siç duhet profesionin e tij, mund të bazoj jetën e vet, le të themi, dhe të familjes së vet në këto të ardhurat që mund të dalin nga ky zanat? Ajo është më së kuptim plotë, një kursant i cili ka marrë zanatin, këtë ai e do për të fituar të ardhurat e tij, për të mbajtur familjen e tij, për të mbajtur veten e tij. Dhe këtë e kanë treguar rastet që ne kemi të punësuar nëpër ndërmarrje ose në ndërtime të ndryshme në ndërtesa civile. Është një profesion i paguar? Pa tjetër që është një profesion i paguar, sepse ka një vlerë, sepse të bësh sot një bajë, minimalja është 10.000 lekë të reja për instalimin një bajë. Pa thënë, bajat më moderne, bajat më të përsosa, më të mira, si pas kushteve të punës, si pas pagesë ku monton ai pallate ose ndërtesa civile vetjake. Profesor, do doja të dalësha edhe në një aspekt tjetër. Shoh që këtu në këtë njësinë katër kurset gjitha kanë mbërvajtje të mira me njëra tjetrën. Kontribuon, le të themi, kursi që ju drejtoni në të gjithë shka që duhet në dhe në infrastrukturën e kësaj shkolle, le ta quajmë. Po, kjo është e kuptueshme që ne përveç se mësojmë kursantët, por kursantët i fusim direkt në praktik për nevojat personale të vetë të shkollës, por ama duke kombinuar dhe me kurset e tjera. Për shembull, ne kemi kursin e sistemit ngrohje ftohjes, kemi kursin e paneleve diellore, që ne
këto kursant orientojmë, pasi ato mësojnë bazat fillestare të instalimit të ujit ftohtë dhe ngrohtë, ai të kalojnë në atë kurs sepse është e ngjashëm. Ktu bëhet ngroja me bolier me sistemin e korrentit, atje bëhet një ngrojë ujit përsëri me anë të rrezëve diellit ose me kaldare të ndryshme ose me çiltër. Pra, gjithmonë kemi këtë gërshetim midis instruktorëve, midis kursanteve, të cilët duke kaluar nëpër këto, ato marrin njohuri akoma më të mëdha, duke i përgatitur në punën e tyre të përditshme. Pra, le të themi që një person pasi përfundon këtë kurs ka një tjetër orientim drejt tregut. Patjetër, kursanti që merr këtu merr edhe orientimet, merr edhe ku mund të punojë, sepse ky kursant mund të shkojë edhe në instalimet e ujësiesit të qytetit, mund të shkojë në gjelbrime, mund të shkojë në fabrika të ndryshme të fabrika të birrës, fabrika të qumshit, fabrika të naftës, do karburante, sepse vetë sistemi është me tubacione. Ku ka sistem tubacionet, hidroliku është i detyruar të bashkojë këto tuba për ta çuar në vendin e caktuar atë lloj lëngu ose atë lloj uji. Ju keni kontakte me biznese private ose me struktura shtetërore, le të themi që këta të jenë të mirë orientuar këta kursant? Kuptohet, ne në bordin e shkollës tonë kemi edhe një përfaqësues të shoqatës së bizneseve, ku ne lidhemi me ato, diskutojmë ato, shohim, çojmë nxënësit më të mirë. Tani pata rastin që çova në një firmë ndërtimi te Fresku për instalues të pajisjeve hidrosanitare, kurse profesori i elektrikës pat me instalimin e kondicionerëve, në cili e çuam në një firmë që merret me kondicionerë. Pra gjithmonë ne këtë kontakt e mbajmë me të gjitha llojet e bizneseve, sipas degëve të përkatëset secili instruktor. Dhe diçka të fundit, profesor, hidrauliku është një profesion që mund të punojë i shkëputur apo është e nevojshme që të punohet në grup, le të themi, apo në brigada, siç e kemi mësuar ta dëgjojmë si shprehje. Kjo është e bukur e këtij profesioni sepse ky mund të punojë edhe në brigadë, edhe individual, sepse kemi punime në shumicë në ndërtesë pallaj, për shembull me 80 ose 60 banjo, por kemi edhe një banjë të veçantë, i cili këtë banjë të veçantë ne nuk mund të çojmë një grup, pra çojmë një specialist për të kryer këtë proces pune në një banjë të veçantë. Në një intervistë në CNN, biznesmeni i njohur amerikan Michael Bloomberg dha disa këshilla se si të bëheni të pasur në kohën e tanishme. Për miliarderin amerikan Michael Bloomberg, çelësi i suksesit sigurisht nuk janë studimet e gjata dhe shpesh të shtrenjta. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bloomberg mishëron suksesin financiar dhe human. Bloomberg dha disa këshilla se si të bëhemi të pasur në kohën e tanishme. Harrojini kolegjet, mësoni zanatin e hidraulikut, tha miliarderi 72 vjeçar. Dhe shtoi, kjo është një punë e madhe, sepse ju keni fuqi për të përcaktuar çmimet e tyre, dhe në këtë mënyrë keni një profesion të rëndësishëm. Profesioni i hidraulikut duket se nga përvojat e suksesshme të afërmve apo të personave që kanë ngritur me punën e tyre ndërmarrje të mëdha, ka bërë që përveç pasionit për këtë profesion, punës që nuk mungon asnjëherë, në çdo sezon ka dhe një favor shumë të rëndësishëm në jetesën tonë, pagesa mjaft të mira. Ne shkëputëm disa fjalë të nxënësve të cilët vinin jo vetëm nga Tirana, por edhe nga qytetet të tjera. Si quhen? Miklovan. Miklovan, ne kemi dhe një Miklovan, mik tjetër i cili gatuan, po nejse sot jemi tek hidraulika. Punë të mbar njërë, është hera e parë që bje në kontakt me këtë profesion, apo je kualifikuar më parë, ke punuar diku më parë? Për herë të parë. Si të hipi dëshira që të bësh pjesë marës në këtë kurs? Nga familja. Të shtyu familja? Po. Edhe vazhdum. Ta provojmë. Thashme. Mirë, atëherë s'po të marrë më tepër kohë, përshëndetje. Përshëndetje. Si quheni? Mariano. Mariano, mund më thuash pak si lindi kontakti ynë me këtë profesion të hidraulikut, pasioni juaj, shtys nga familja apo diçka tjetër? Dhe nga familja, po dhe vetë për të pasur një zanat që të punojmë, të rinj. Pse pikërisht hidraulikën zgjodhët? Po nuk e di, sepse daja im punon, edhe duke ndihmuar edhe dajën, ja kam si me thënë pak idenë hidraulikut, edhe prandaj i bë dëshirë edhe vetë. Ki dëshirë le të themi që ta bëni si biznes të familjes, pra si zanat të familjes deri diku? Po, po. Si e ke menduar të ardhmen tënde, le të themi? Sigurisht që ky kurs është vetëm fillimi, apo jo? Si ke menduar që ta vazhdosh? Do ta vazhdoj që të marr diplomën, duke ndoshta të aplikoj për vizë në Gjermani. Pra synimet janë largë? Po. Ke informacion se si mund të kesh përfitime, le të themi,
si mund të jenë të ardhurat e tua, duke qënë pjesë e këti zanati? Të ardhurat, nuk e di, ndoshta duke përpjekur më shumë, duke bërë një zanaci më i mirë, duke nuk e di, duke punuar në për shumë që ndërtesa civile. Po pse pikërisht ke dëshirë që ti ikësh në Gjermani dhe jo të rish në Shqipëri? Po, sepse pagesa dihet është më ndryshe se këtu, normale. Synimet janë më të mëdha? Po. Të urojmë sukses. Faleminderit. Tani do të kalojmë këtej nga tubat plastik, siç na tha profesori. Përshëndetje. Si quheni? Agron. Agron, çfarë jeni duke bërë konkretisht? Unë tani po bëj një instalim me tubin e plastik dhe po e ngjis. Për ta bashkuar me udhëtimin më të mirë. Jeni nga Tirana apo nga ndonjë qytet tjetër? Jam nga Divjaka. Nga Divjaka. Si rat në kontakt me këtë kurs, si e morët informacionin? Pse zgjodhët që ta kryeni këtë kurs të hidraulikut? Unë kam pas qef që i vogël të profesionin hidraulik, edhe vendosa bëj një kurs që të kemë profesionin tim. Ke punuar ndonjëherë? Po, kam punuar. Kur ke punuar? Ke ndjekur ndonjë profesionist, le të themi, ose zanatçi të vjetër, apo? Zanatçi të vjetër. Kam punuar rreth 2 vjet e ca. Tani vendosa të bëj kursin, marr këtë certifikatë. Dhe dalësh i pavarur? Po. Mendon që do t'ja dalësh në jetën tënde duke punuar në këtë profesion? Them se po, se kam shumë qejf të bëj hidrolik. Familja jote ç'thot, çfarë mendimi ka? Shumë mirë, vazhdoj. Ato duhet të kem një profesion timin, të jemi pavarur. Faleminderit, urojmë sukses. Faleminderit dhe juve. Përshëndetje. Përshëndetje. Tani ne kur ju vim këtu nuk ju lëm dot që të shpëtoni pa na thënë dy fjalë, sepse edhe për ne është kënaqësi që të shohim se si në mënyrë profesionale dhe në rrugën e duhur merret ky lloj zanati. Si quheni? Aleko. Aleko, sa kohë ke që je pjesë e këtij kursi? Po bëjmë gati 3 muaj. Je i kënaqur? Po, shumë. Çfarë informacioni ke marrë deri tani për këto procese që kryen hidroliku? Për ngjitje, për çdo gjë, për gjë në fillimi që e kemi nisur për montim pajisje të gjithë. Nga cili qytet je? Skrapari. Nga Skrapari vjen në Tiranë për të bërë kursin? Po. Si ngjaj shumë mirë se të jep një profesion. Ke punuar ndonjëherë? Jo, asnjëherë. Si ke dëshirë ta vazhdosh këtë rrugë? Duhet të marroj mirë kursin, pastaj nuk e di, shikoj mirë ku mund ta shoh. Sinoj jashtë në te për se këtu. Jo optimist? Po. Tërë e suksese. Rovë, shëllim dhe. Mes të rinjve që ndiqnin këtë kurs, ishte 15 vjeçari Ariani, i cili ishte më i ri ndër të tjerët. Me fjalë të pakta, por duke mos e ndërprerë për asnjë moment punën e tij, ai duke i lumtur në këtë profesion që studionte dhe ishte optimist për të ardhmen. Çfarë je duke kryer? Duke bërë një filetim. Për çfarë shërben ky filetim? Për të lidhur tubat. Ti më duke shumë i ri se sa shokët e tu. Si quhesh njerëz të pyeta për emrin? Arjan. Arjan, të pëlqen që je pjesëmarrës në këtë kurs? Po. Çfarë të tërheqte hidraulika? Për zanatin. Do që ta vazhdosh? Po. Ke dëshirë që të punosh, ke punuar ndonjëherë apo? Jo, herë parë. Kush të shtyu që të futesh në këtë kurs? Po, familja. Por dhe ty të pëlqen apo jo? Normal. Të pëlqen ajo çfarë ke mësuar deri tani, duket që do të të vlej? Po. Mirë, vazhdo, atëherë se kam dëshirë të shikoj në proces, fund mbar. Miqtë e mi kuptohet që dhe emocionet bëjnë punën e vetë, por gjithsesi kishin dëshirë që si që ishin duke punuar këta nxënës, këta kursantë, t'ju paraqisnim ju me atë naturalitetin e proceseve të punës së vet. Faktikisht, zanatit më tepër i flet puna se sa fjala. Gjithsesi, edhe sot besoj ju kemi kënaqur, ju falenderoj që qëndruat me ne dhe vazhdoni shikoni sepse ka ende për të mësuar nga ky zanat.